Fillimisht, si gjithmonë këto ditë, lejoni që të falenderoj gjithë përgjegjësit e institucioneve shëndetësore, gjithë mjekët, veteranët, gjithashtu policët, historët e FSK-s, kurtarët, biznesin, gjithë ata njerëz që janë duke u përballur me situatën e re e të rëndë të krijuar pas koronavirusit. Është mbështetëse se duke respektuar këshillat e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë, në tërësi qytetarët e Kosovës po tregojnë disiplinë e në të njëjtën kohë jo duke sakrifikuar, e ky sakrificë është në interes të shëndetit për qytetarin vet, për familjet e tyre, për tërë shoqërinë. Kam besim të plot se duke respektuar këto rekomandime e këshilla, duke mos krijuar panik, por duke qëndruar në shtëpi, do të të kalojmë edhe këtë situatë të rëndë të koronavirusit. Prandaj, përsëri, si gjithmonë, si çdo moment, edhe këto ditë, ju ftoj të gjithëve qytetarët e nderuar të respektoni këshillat e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë, rrini në shtëpi, do të përballojmë me lehtë, po pa krijuar ndonjë frikë apo panik. Ndërsa, të prekurve nga virusi, ju urojmë shërim sa më të shpejtë. Në anën tjetër, pavarësisht vështërsive që i kemi nga koronavirusi, jeta institucionale në Kosovë vazhdon dhe natyrisht funksionimi i demokracisë do të vazhdoj. Sot, si presidenti vendit, duke respektu në tërsi kushtetutën dhe ligjet e Republikës së Kosovës, mandatin tim si president, pas mocionit e votbesimit, mosbesimit, ndaj qeverisë e Kosovës me 25 mars, jam i detyruar, duke respektuar gjithmonë kushtetutën dhe ligjet e vendit, për të filluar konsultat me partit politike, me liderët e tyre politik, për hapat e më të tjeshëm të funksionimit të institucioneve të Republikës e Kosovës, apo themelimit të institucioneve të reja qeverisë re. Sot, kom takuar kryetarin e Lëvizjes Vetëvendosje, zotin Kurti, gjithashtu kryetarin e Lijes Demokratike të Kosovës me ekipet e tyre, zotin Mustafa, dhe kryetarin e Partisë Demokratike të Kosovës, zotin Kadri Veseli. Nesër do të vazhdoj të takoj edhe liderët tjerë të Aleancës për Ardhurinë e Kosovës, zotin Limaj, zotin Radinaj, gjithashtu kryetarin e Nismë, zotin Limaj, dhe përfaqësuesit e Lëvizjes Liste serbe, por edhe të 6+ dhe gjitha komuniteteve tjera jo shqiptare, në mënyrë që të krijoj një bazë të opinioneve apo të formësoj veprimet e mëtutjeshme që duhet të ndërmarsi presidenti vendit pas shkarkimit të qeverisë që ndodhi me 25 mars. Baze ime për mëtutje do jetë respektimi plot i legitimitetit qytetar të 6 tetorit, duke morë parasysh në tërsi edhe mocionin e votbesimit apo shkarkimin e qeverisë me 25 mars. Gjitha veprimet e mëtutjeshme që do të ndërmarë si presidenti vendit, pas konsultimeve që do t'i zhvilloj edhe nesër, do t'jenë transparente, do t'jenë plotësisht në përputhshmëri me kushtetutën e Republikës e Kosovës, ligjet, por dhe praktikat e mëhershme. E praktikat e mëhershme kanë qenë ato të deklaruara si pas vullnetit politik të partive politike. Pra, do t'jetë një proces i konsultuar, do t'jetë kushtetus dhe ligjor për çka ju do të informoni me njëherë pas përfundimit të gjitha konsultave që i kom planifikuar të zhvilloj edhe nesër. Ju falenderoj shumë.